Kreshnik Spahiu publikon 24 orë pas rritjes o çmimit të naftës në vend. Ish kryetari i Aleancës Kuqezi Kreshnik Spahiu ka publikuar foto 24 orë pas rritjes o çmimit të naftës në vend. Spahiu shkruan se populli ynë e meriton 10 fish rritjen e çmimit. Postimi i plot. Tirana 24 orë pas ngritjes o çmimit të naftës. Pushka top ju bëft atyre që e rritën sepse një pjesë e këti populli e meriton 10 fish, madje 2300 lek litrin, po ecën 3-4 km në këmbë. Ju bie autoriteti në publik, kam frikë se do psohen, s'kan çfarë parkojnë para kafenes, s'kan kë parakalojnë në jetë, s'kan gjë tjetër me çfarë prenohen, e të tjerë, e të tjerë.